Mbi 36 antarë të shoqatës së shurdhë Memecëve në Ferizaj janë gëzuar sot marrjes së dhuratave nga kryesuesja e kuvendit të komunës së Ferizajt, Kristina Gashi Bytyçi. Me këtë rast u tha se dhënia e dhuratave simbolizon përkrahjen që do të jetë e vazhdueshme edhe për vitin 2019. Kryesuesja Gashi Bytyçi potencoi se do të ketë vëmendje të shtuar për këtë kategori të njerëzve, por edhe për të gjitha shoqatat e tjera që mbrojnë të drejtat e personave me aftësi të kufizuara. Si kemi dakorduar dhe takimin e fundit që kemi pasën me këtë shoqatë, për fund vit kemi shprej dëshire dhe bashkë me kryetorin që t'ju sillim nga një dhuratë simbolike për fund vit, pa tjetër duke mos i harruar dhe shoqatat e tjera për dhe gjithë personat në nevoj. Kjo është një dhuratë simbolike që me një farë forme t'ju tregojmë që jemi ofër, i përkrojmë dhe çdo herë do t'jemi pranë çdo qytetari që ka nevoj. Po nevojat e tyne janë të shumta, janë të përafërta me nevojat e shoqatave të tjera, si që kam cekë edhe më herët. Shumica prej tyre nuk varen nga niveli lokal, varen nga niveli qendror, mirë po jemi dakorduar dhe me shefin e kabinetit të kryetorit, po dhe me drejtore që kemi qenë në takimin e fundit që do të shkojmë, do të bëjmë një takim edhe me nivelin qendror, dhe me ministrin, që të shohim se si janë mundësit dhe që t'ju lehtësojnë sa do pak nevoja dhe kërkesa që i kam për një mirëqenje më të mirë. Ndërkaq, drejtues të shoqatës së shurdhë Memecëve thanë se ndihen të kënaqur që nuk janë harruar për këtë fest, duke theksuar se kanë shumë nevoja të tjera për përmirësimin e gjendjes së tyre. Në radhë të parë, thanë se u duhet një interpret që do t'i ndihmonte shumë në komunikim. Jam i lumtur që keni ardhur këtu. Do më thani falenderoj komunën që na ka dhuru këtu dhuratë. Do më thonë ka dhe fëmijë që shorë këtu dhe gëzohëm që ajo shumë i lumëtur. Ka dhe tjirë të shurdhër, fëmijë po nuk i kanë qunë për shkolla. Dhe kisha me qeni lumëtur që me mujtë edhe ata mi pru këtë fëmijë po adhjë. Do më thonë falenderit shumë për dhuratë. Interpret nuk kemi. Dhe me thonë këtu të ferizojt s'kemi, të kështë të shumë, nështë në bëhot mundësia me pas një interpret të regull këtu me nej, jo veç me t'irësh kur kemi nevoj. Dhe me thonë si që tha dhe kryetari, unë jam për ljobim, shkoj në për komune, ku të ka nevoj, për shemë për qka në nevojitet këtu. Dhe me thonë, falemderit shumë për dhurata dhe gëzuar vitin e ri edhe juve dhe falemderit edhe juve që keni ardhur. Në komunën e Ferizajt konsiderohet se janë mbi 220 antar me probleme në të dëgjuar dhe në të folur, por një numër i tyre nuk shkollohen në shkollat speciale dhe nuk frekuentojnë shoqatën për të socializuar. Bëhet thirrje që përkrahja për ta të jetë më gjithë përfshirë se krahas nevojave që kanë.